Për shkak të përjashtimit nga kuvendi nga sekretariati etikës, Sina Zhupa nuk mundi të ishte në Komisionin e Medias dhe Arsimit, të cilin ajo e drejton, e për këtë deputetja demokrate zgjodhi të flasë qytetarëve nga një konferencë për mediet. Në daljen e saj, Zhupa hodhi akuza se po politizohet edhe shkenca, për çka u shpreh se Partia Demokratike është kundër projekt ligjit të diskutuar pa praninë e demokratëve të përjashtuar. Pra, për faktin që e centralizon dhe e politizon kërkimin shkencor dhe e drejton nga kryeministri Rama, për faktin se financimi universiteteve do të varet nga dëshirat dhe orekset politike të ministrisë edhe të kryeministrit, për faktin se bien kundërshtim me kushtetutën dhe me dy ligje tjera, si ligji arsimit lartë dhe si ligji i Akademisë së Shkencave, për faktin se zhduk autonomin, lirin dhe rëndësinë e universiteteve dhe institucioneve të arsimit lartë në Shqipëri, dhe për faktin se ignoron komunitetin shkencor në diasporë, ne jemi kundër projekt ligjit të shkencës. Ky ligj parashikon drejtimin nga një këshill shkencor që drejtohet nga kryeministri. Ky këshill përbëhet nga 19 anëtarë. Gjithë sistemi i universiteteve sot në Shqipëri, gjithë sistemi i institucioneve të arsimit lartë, përfaqësohet vetëm nga 3 veta, ndërsa qeveria me Ramën në krye përfaqësohet nga 16 veta në këshillin shkencor. Në përgjigje të interesit të Top News, deputetja demokrate paralajmëroi reagim nga rektorët e dekanët e universiteteve, si dhe nëse do të kalojnë në kuvend, dërgimin e tij në gjykatën kushtetuese.